sërish tërmet i fuqishëm në Tiranë. Një tërmet me magnitud 4.5 e shkallës Richter është regjistruar rreth orës 13:39 të mesditës së sotme në një distancë prej 72 kilometrash në verilindje të Tiranës. Mësohet se epiqendra e tërmetit ishte 26 kilometra në Kukës dhe 18 kilometra në Kurbnesh. Tërmeti kishte një thellësi prej 10 kilometrash. Lëkundjet janë zgjatur disa sekonda dhe janë ndjerë dhe në kryeqytetin shqiptar.